mieszkania i my. Shikimi yt më djek si zjarë, pra lumit qëndrojnë të dy, në zemër kemi një manë. Moj zeshkanja ime, shikimi yt më djek si zjarë, pra lumit qëndrojnë të dy, në zemër kemi një manë. Kuptoje një zemër djali që dashuron, dashuron. Kuptoje një dashuri sinqer që t'adhuron, t'adhuron. Kuptoje një zemër djali që dashuron, dashuron. Kuptoje një dashurit sinqer që t'adhuron, t'adhuron. Se që më do gjimali për ata syte tu të zi, gjeva hir e gure pashtjeru, ti më fale gjallëri. Se që më do gjimali për ata syte tu të zi, gjeva hire gure pashtjeru, ti më fale gjallëri. Kuptoje një zemër djali që dashuron, dashuron. Kuptoje një dashurit sinqer që t'adhuron, t'adhuron. Kuptoje një zemër djali që dashuron, dashuron. Kuptoje një dashurit sinqer që t'adhuron, t'adhuron. Që t'adhuron, t'adhuron. Fantastik. Kjo është zoni i këngëtarit madh Farosh Azemi, mirëseherë dhe i nderuar. Faleminderit. Na paska marr mallin me ndëgju live sidomos këngë vjetra me të cilat jemi rrit Farosh. Patjetër, patjetër. Këngë shumë dashura për gjithë. Ishte këngë e Veli Sahitit, grupi Trix. Edhe kjo këngë po i qëndron kohës, po i reziston kohës. Unë personalisht e kam këndu shumë me mira herë ndoshta. Edhe si student në për ato banesat studentore, por edhe në mbrëmje tani kur performoj live. Kjo është një këngë që krejt gjendrotat. Po dhe sigurisht njerëzit që i keni dasht. Po edhe dashnia. Edhe dashnis. Po besoj këto e në konjura cilat veç. Kurat vjetra nuk keni pas internet Farosh, i keni përdor këto këngë. Po interneti vonë është interneti. Për neve vonë, si për gjendrotat e reja ta kanë lindë me internet. Ne tani i takojmë një gjendrotat të mesme, mu i me thonë. Po ju keni përshtatë shumë mirë. Post-internetet. Po, gjithësësi jemi inkuadru edhe tash edhe për mes internetit që përfaqim projektet tona, këngë tona. Sigur e shumë bromje përfjasin për kurat më pashme, para lufte, para Covidit. Shumë bromje të maturave, shumë këngë. Si kujton këto ditë, Farosh? Ja, po pjesa më e bukur e karierës, është ajo pjesa me... Janë lërsuar artistat një farë forme, sigurisht ka pasur më pak. Më pak kemi qenë dhe gjithësëse ajo, ato momente janë papërshrushme, ato mëramit e maturav, ajo dëshira i vullneti me shku me knu, nështë me kushte ma dështira, s'kemi pas krejt kjerë, vishin a marshin, e tjera, kështu që... Mos mu një kënë nga Shqipe, besa, me pas kënë. Po, kënë problem ka qenë edhe në disa vende, na për këtu pabet që shë janë tash, atëherë mas kena mujt me këndu, tani në gjdo pam, në gjdo lokal, mundet mu këndu me një gitare, me një piano, me një send, dhe mirë, po është mirë, kur ka shumë, edhe pse ka ta shumë këngëtar, shumë artista, kur kemi sasit ma dhe mandej në zirëmi edhe cilësi. Sigurisht, po puna e këngëve të vjetra, e thate dhe jo vetë, shumë mirë i ka qëndru kohës, ka shumë këngë vjetra që i qëndrojnë kohës, po jo dhe këngë të reja,
pezojmë që i kanë 2 ose 3 vite, çka po ndodhë kështu? Po mirë, është kjo tash temë, showbizi, dinamika jetës, gjithsesi, këtu hinë edhe dinamika jetës, ngjarjet, jina të bombardum prej informacione, dhe e shef edhe lojmet nashta ma atraktive, globale që ndodhin, vetëm 2-3 ditë kanë efekte dhe jo ma tepër. Po kongë të vjetra akoma. Kurse kongë të vjetra, gjithsesi, ajo mu imi thonë, ajo trashigimia shpirtërore e një populli, ose trashigimi shpirtërore e popullit tonë janë këto kongë të vjetra, që bartën brez pas brezi dhe një generat disa nga këngëtarët. Unë jam një pytyve, ty në konsideroj që jam mënu mi mi bartë, mi rujtë, mi kultivu, pa i deformu, pa i deviju. Kështu që është mirë kur edhe tritë këndojnë bashkë me neve generatat shumë të reja, kongë të vjetra. Dhe i pëlqenë besa shumë. Këtë faktu më gëzën shumë. Më gëzën shumë sepse ajo është tabani jonë, ajo është kultura jonë. Definitivisht nuk duhet humbër. Jo të gjithë po kalojmë një fazë mjaftë vështirë me këtë punë e pandemisë farosh. Jo, kolegët e juaj, mbi gjitha, keni qëndru një farëfor me besnik, shikuzve, adhuruzve, duke sjellë vazhdimisht kongë, duke munduar na dispononi në njëra nga më të ndryshmet. Si shte kjo koha e pandemisë për juve? Po, pandemija ka qenë, sidomos fillimi, kur ishte një informacione në gjitha antë, në media, një diçka e panjohur që po na sulmon, po na atakon pa tjetër. Ajo mbyllja fillestare ka qenë shumë e frikshme, sa 3 muaj, 4, sa kemi nejtë. Dhe gjasonte me kohën e luftës. Gjasonte. Ka qenë një periudhë shumë e frikshme. Dhe artistat, na që jena mësu me performu live, gjallë, me publik, gjdo vikend, minimum 3 herë njoftë. Mu përmbush shpirt në është të cekis në mështë e ju si artistat. Pa tjetër, akumulon, artisti akumulohet dhe ka nevoj me zbraz energjin. Dhe unë jam lidhë shpesh live stream për mes Facebookut me publik. Është interesant, nështë asë njëherë ma shumë s'ku marë mesajë, asë njëherë ma shumë, ta është dalë në media, në televizion, nuk mu i me marë mesajë, sa në atë periull njerëzit që janë një të relaksumë, kur ju këmë këndu kongë. Kur e ka një dikën gjallë, një performe live. Për në jepin e loj lutje, ishala ato lutje dikën zonëve, edhe shpresoj që me të vërtet në ato momente, jo vetëm, unë ka pas edhe këngëtar tjerë që ka një live. Po në mu i me thonë, atë periud, kam qenë bukur aktiv. Tash jemi matë lirë, levizim, por... Me disa kufizime, po më mirë. Me disa kufizime, por nuk jemi të lejum ende me performu në për ambiente, në për ahengje. Natyrisht, une nuk jam nëj kritik, ose që e drejtoj gishtin e adresoj këtë qështje tek njerës tjo profesional. Du të mi respektu regullat, normat, janë... Jemi të gjithë duke kalua një fasë një. Është një fasë që duhet me përbalu. Kemi kalua dhe matë vështira, konsideroj. Por, natyrisht, duhet me potencu. Tash, na nuk duhet munis asë një nga vetë vetja. Por me posë parasysh që kemi shumë kolegë muzikantë që janë të kalu periud vështirë. Pa asë një ndim nga institucionet. Mirë po, faja është edhe të komuniteti jonë, që jemi të pa organizuar. Të pa përgatitur. Pa organizuar, sepse njërë individuale krejt mujna me shku, me bo një protest, por kush jeni jo, nëse shkon më një, na jemi këngëtar, na jemi muzik, atëra mundemi, për shambull, institucioni thot, a keni ndo një dokument që keni ju një shoqat, që i përfaqësoni këngëtarët ose artistat, ne s'kemi, mund nuk kemi, dhe fojë është shumë të na mirë, po mësë me zgjatë shumë këtë temë, edhe institucionet shëtërore duhet me boni zgjidhe, me mendu për këtë pjesë të shoqërisë. Po ju pak jeni atakuar nga mesajët të shumë, ta si dhe mësë kolegë cilët të janë quar në protesta, një farë forme, nga mesajët, nga më të këqia, të themë, sepse shumica këngëtarëve që kanë qenë studio emisioni 20 janë ankuar, është një farë mlefe të artistat, e pse i dojnë, i thrasin ahengjët të ndryshme, po ju kini marë pare shumë, po ju që shpodilni, po... Gjithësësi, nëse e shtrojmë këtë muhabet kështu shumë ma thjesht, me thjesht su se është bukër e gjonë, është e vërtet që unë jam si natyrë ma socialin, kuptimin
këngëtarët, do të jemi shumë sinqert, paguhen më shumë si këngëtar, unë e hallin edhe më tepër e kam brengën të instrumentistat. Me tregu kështu drejtën. Cilët në varën direkt. Ata e presin vetëm një sezon verore edhe u kry muhabeti. Dëmonë, tanë vitin, kretë familjen e mbajnë me qatë sezon. Është edhe mënyra e të muzikuarit është mjaft informale të na, duhet me ditë këtë farë pune. Nuk janë të regjistruar, anej-knej, por është problemi që ata prapë po thamë, me që ata mujë që mbjetojnë, edhe me pagu taksa, s'po thamë që s'duhet me pagu taksa, por... Po ju gjithë e kanë atë... Po mungon edhe organizimi ju në i përbashkët, përgjithsisht. Kështu që s'kanë artistat shpesherë edhe paragjykohen, sepse ne kemi shumë investime. Duhet me ditë që... Tash vetëm për një organizim, një programit, vitit të ri, do të mi thirë artista, do të mi thirë valtar, do të mi ashtru një... Ku është veshja? Veshja, garderoba, transporti, shumë faktor tjirë, me ditje tjera e tjera, dhe plus me incizu një program me një studio, ajo është e kushtushme. Sigurisht. Por ne nuk do të mi qitë krejt në kanon, si artista, na do të me bo, edhe në kësire thona, do të me kriju, do të me ofru për publikun, se... Si që thamë pak më herët, është një fazë kalimtare. Kalimtare. Unë prandaj edhe Ceka dhe po du mjë falendru publikisht gjithë artistave që gjatë tyre muajve të fundit, ditëve të fundit, kanë organizuar mjaft videoklipe, këngë të ndryshme, po të puri, besa dhe ju farosh kam për cilë. Ju duhet edhe juve një farë disponimi për me realizu këto dhe ju e keni kalu një fazë të keqe dhe vazhdojnë një qëndroni i delinit të bosqeshur për të na disponuar, është hështir pak. Po, një gjithë duhet të themi se nuk është gjithmonë ajo materialja që ty duhet me të bo, me kriju, me dhanë. Ose shpesherna artistat e vërtet nuk kriojnë veç për pare, po ata me të vërtet e ndjeni një nevoj shpirtrore për me transmitu të publiku. Dhe unë e menoj që këta njerë që nga kanë majtë, që nga kanë ngritë, këta qytetarë, meritojnë me ofru edhe në këto rrethona muzikë, për festa, për në përmes medjave, mi arë këtu, për vitrita, është vjen vitiri, na du të një ofru, du të me dojnë busqeshu. Për të dëgjuar këngë të bukra, për të disponuar, për parë në gjyra, drita, besa në përsheshe. Ka qenë ky vetë një situatë shumë e rëndë, shumë e ngrysur edhe me probleme politike, edhe me probleme sociale, edhe me probleme ekonomike, bombarduar të paktën, për disa momente mi arë këtu me një kong, mi largu nga ato halën, nga ato probleme. Po, sigurisht, përveç shumëve negative, pandemija e ka posa disa anë pozitive, po bëse edhe për juve. Po, reflektimi, gjithësësi. Na, shumicën e kohës, edhe largë familjes, gjithësësi, tani nga ka ofru pak ma tepër, po duhemi ma shumë, sepse po jemi njëftuar ma shumë. Po, jemi njëftu ma shumë e njën i tjetrin, por edhe që i tham pak ma herët, reflektimi, nështa edhe mos me hargju shumë, se jemi mësu edhe ka pak njën matë pak kontrolume. Pa menduar për të arru, po, tash pak ma edhe ma mirë dhe ka pos efekte pozitive. Po i një kësirë dhe të profesioni, pa ka shumë i një përgjë kushtu? Te une personalisht, tash, nëse këthemi, po, une ju këm kushtu ma shumë zyres profesionit, arkitekturës, dhe fatë mirësisht ka rezultu me shumë projekte interesante, atraktive. Se ju une ndryshem edhe për juve? Une komojt paralel, po... Po nuk po besoj njejtë si para pandemis. Sikur në këtë vit jo, sepse tash po ka mundësi me zhvillu dhe projekte të ndryshme, une mirem edhe me ambient, me mjedes, me projekte ambientale. Dhe tash jam më një projekt në Prizren, në rrëthinin e Prizrenit, ku jemi të trajtu një projekt interesant për masat e eficiencës, të energjisë në objekte shkollore dhe ambulanca e tjera e tjera. Jemi me një kompani internacionale, si ekspert vendor, dhe kam vizitu do katuna ne në zëmë, kam qenë bashkësat prej atje bilerda. Kështu që profesioni i arkitekturës edhe kjo projekte të ndryshme, njojnë edhe me terenin, anë më banë, sepse ki saj vizita në për lokacionet ndryshme. Mirë shumë, po saj përket tash festës vitit 3, kam dëgjuar se jeni duke përgatitur një sofër
për Radio Televizion e Kosovës, ljosim pak se shka ka me përmbajt kjo program. Po, që shtash edhe ma për para, na jemi për publikun, sepse ata përnamojnë, dhe ne kemi përgadit me grupin tim Kreshnikët, kemi përgadit një material, ofër gjysore, me kongë vjetrat zgjeduna, me kongë trajuneve të ndryshme, Shkodrone, Elbasanit, Kosovës, dhe besoj që do tjetë një lokacionin e kemi përzgjedh, një lokacion që është fantastik, muzeun etnologjik, ku ka edhe elemente tradicionale të interierit edhe ornamente, detalet ndryshme. Ajo kome qenë komplet me vishje komtare, me edhe orkestra, kome pas edhe statista, valtar, me detale, me kostum tradicional. Dhe une nuk kom bas sofr, kam këndu me qindra sofra në për ambientin dasma, por nuk kam organizu kështu për mes televizionit as njëherë, dhe vendosëm kësa here me ofru për publikun. Është hera e parë që e bojmë një sofër, dhe shpresoj që të mirë pritet nga publiku. Sigurisht, kur edhe na sofër është zoni preferumi shumicës, që nga ka marrë malli, mi dëgju dhe mi po, pa tjetër përbezoj që me zë shpresën e publiku farosh. Shpresoj, uroj, e kemi punu me përkushtim, du me falenderu Dritro Shaqirin, në studion e ti e kena punu, dhe kemi punu disa net, ditë e natë reshte, derin mëngjes kemi nejtë me material, dhe si që është Dritro Shaqiri, është një njëri shumë i këpërëc, edhe kemi punu, edhe në ka bo mua vetë mirë, edhe kemi kalu shumë bukur gjatë gjirimit, incizimit në fakt, dhe po presë me bo një gjirim tash me me televizionin e juaj, i cili gjithmonë mi ka hopë dyrt, dhe gjirimet e para unë i kam realizu këtu, në këtë shtëpi, dhe jam falenderu së dhe mirë njësë. Gjithashto, të falenderoj shumë Farosh, ishte kënaqësi të kemë sot në intervistë, pse ke ardhur nga Tirana, nga shteti i Prizrenit, të falenderoj shumë për kohën, kisha pas dëshirë me përmbyll emisionin me një kongë të bukur nga ju nëse bën. Po, me qef edhe unë, të falenderoj Kaltrina për pritjen dhe krejtë stafin që për realizoni tash këtë emision. Dumi falenderu edhe krejtë dëgjust, ata që përna përcjelin në këto momente, ata që dojnë kongën tem dhe mas jemi prapë në këto momente, pa tjetër juroj gjithë ata që po balafaqohen me këtë telashën e Covidit, ta te kalojnë këtë fasfide sa ma letë. Kurse one për mes tingujve të një kongë do t'i përshëndes edhe t'i falenderoj nëse shihemi për festat vitit ri kështu për mes intervises t'ja uroj festat e fund vitit gjitha t'yune që përna përcjelin këto moment. Faleminderit shumë edhe njerë. Miqtë të dashur, ky është emisioni përgatitur për këtë ditë është mu, ju falenderoj nga zemra që ndruat me Radio Televizion e Kosovës dhe emisionin 2-det, unë i le ta kem prap nesër në ora 10 në RTK. Mirë mbetje. Është një këngë e Jusuf Gërvallës, që kam këndu edhe këtë shpesh në studime, në përndeja, edhe ma kërkojnë. Se zdi të shkruaj rima Kjo pen që pahir Më kam betur në dor Shërptorët e djali Së mund t'i quajm dasmor Por let na mesin vargje Që të na udhrë fe Sam përket mua pra Letë rënohe Piramida E ke opsit Leti ndroj në vëndet, Parisi e Moska, Letë vjen pa dalë me vullë Vezufi. Gjeve t'njutnit,
Lizës Da Vinci-t, Letiz Brez Shmimi, me simfoni e nëndë Beethoven-it, lepirën gjelatët, ndër giotina, e ndër palatesh të lashtat kulturës, letë bredin qëndë, mos e te prova në ekuator, letër shqas Antarktiku, brënda një nate, letë bashkohet Berlini. Falimderit shumë.